Lavdi. Lavdi. Zoti Ministër Lima, të nderuar deputet Parlamentit Kosovës, të nderuara familje dëshmorëve, invalid, veteran të luftës, shoqata të dorë nga lufta o qykës, të nderuar pranishëm. Në përpjekje tona për liri dhe pavarësi, janë zhvilluar betejat shumë të anë të gjitha frontet e luftës dhe janë shënuar në gjare të rëndësishme, të cilat kanë zënë vend të merituar në historinë tonë me të re. Njërë ndër të ngjarje, e cila ka hyrë në analet e historisë sonë, njërë ndër ato data, pa dyshim, është edhe 9 maj që më të drejtë quhet epopeja e Grykës Llapushnikut. Mbyllja e Grykës Llapushnikut ishte e një rëndësie të veçantë, për kohën kur ndodhi kjo dhe për zhvillimet e betejme të luftës, jo vetëm për zonën e Drenicës dhe Pashtrikut, por edhe zona të tjera, ku tash ndërmirëshin aksionet shumë të kundër forcave të armikut. Dimension shumë të rëndësishëm luftës sonë për liri dhe afirmimit saj. Duke mos dashur që për këtë ngjarje të flas më shumë, sepse për epopejën e Grykës së Llapushnikut do të shkruajnë dhe flasin ushtarak, pjesëmarrës së drejtë për drejtë, publicist dhe historian, unë ju përshëndes dhe premtoj që në bashkëpunim edhe me institucione tjera do të përpiqemi që kësaj ngjarje t'i japim tretmanin e merituar.
Lavdi dëshmorëve të kombit të gjitha tyre që u sakrifikuan për lirinë e Atdheut. Nder dhe respekt për të gjitha ata që e bën, ndihmuan dhe përkrahin luftën tonë. Faleminderit. Ky vend që njohë thyrje të mëdha ndërmjet qytetërimit perëndimor dhe panslavizmit, pas përpjekje mbi njerëzore 100 vjeçare për lirimin në fund hyrin e shekullin e ri dhe arriti t'i kus prangat e robris një shekullore serbe. Pranvera 98-ës që i riktheu shkelqimin skëndërqirimtare, kur u që ky po aplikon të metodën e kombinuar të luftës guerrile dhe frontale, duke morë kështu karakterin e një ushtrije të rregullt, e pozicionuar në një vit të gjërë të frontit, për balë pozicioneve të armikut në një distancë vetëm 3 km. Suksesi i luftës frontale në Lapushnik, inkurajoj njësitët Qeliku, Pëllumbi, Guri e Lumi, që edhe në pikat në Blac, Rahovec dhe Glarev, për me te për së 3 muaj të ruajnë të paprekur zonën e lirë të Lapushës me qenë ndër Malishenën. Sukseset e UÇK-s në Grykën e Lapushnikut dhe krijimi i zonës e lirë të kontrolluar plotësisht nga UÇK ndikuan në rritjen e interesimit faktorit ndërkombëtar për luftën tonë. Përfaqësuesit më të lartë ndërkombëtar i bën kontaktet e para me ushtrinë qirimtare të Kosovës dhe ushtarët e saj pikërisht në Grykën e Lapushnikut. Të nderuar të pranishëm, duke ju referuar rëndësisë së madhe të rezistencës së UÇK-s në Grykën e Lapushnikut, do të nxjerrë edhe disa konkluzione që janë më tepër shkencore për rëndësinë e kësaj lufte në nivelin gjithkombëtar. Së pari, dalja në skenë e UÇK-s erdhi në momentin vendimtar, kur ende nuk ishin humbur gjithë shancat për ta ngritur çështjen e Kosovës përpara fuqive të mëdha për zgjidhje. Së dyti, lufta që nisi UÇK, kodën e ujë planet që kishte bërë Beogradi për anashkalimin e problemit të Kosovës, duke e quajtur çështjet e brendshme të saj, që do ta zgjidhte me anë të negociata me grupet etnike që jetonin atje. Së treti, sulmet e para të suksesshme të UÇK-s e detyruan Serbinë të angazhoj tër arsenalin dhe potencialin e saj ushtarak e policor, me çka do të tërheqë vëmendjen e faktorit ndërkombëtar se në Kosovë kishte fillu lufte armatosur e popullit shqiptar kundër okupimit serb dhe se nuk ishte fjala për siç thuajnë media drejtorisë politike. Kësodora UÇK dhe lufta e saj qlirimtare kishte fituar komponenten që i mungoj në vazhdimësi levizjes e rezistencës shqiptare. Në sajet kësaj, UÇK me luftën e saj në front dhe atë me diale, arriti që për një kohë të shkurtër të shëndrohet në një faktor numër një me cilin diplomacia ndërkombëtare filloi të vendosë kontaktet e drejt për drejta komunikimit. Së gjashti, UÇK u dëshmua partneri besueshëm për bashkësinë ndërkombëtare. Me nënshkrimin e marrëveshjes në Rambuje, me respektimin e konventave të luftës, ajo mbështeti fuqishëm NATO-n dhe ishte vërtet njëri nga aleatët e saj më të rëndësishëm në rajon. Lufta e djemve dhe voshave, pjesëtarë të UÇK-s, gjaku i tyre i derdhur, mbështetja dhe lidhja e fortë e popullit me ushtrinë, si dhe sakrificat që po pranonte të bartë ky popull, si masakrat dhe kryetari i komunës, nderuar deputet i zonës, të nderuar general, veteran, invalid, bashkëftar, të ndëruar, banor të Drenicës. Prandaj, të ndëruar, qytetar, ju do të balavaqoj dhe di që balavaqoj çdo ditë me çdo sen, çdo gjë që flitet dhe tentohet për ta përbaltur edhe luftën e UÇK-s, për t'i përbaltur edhe djemë të UÇK-s, po më duhet t'je përkujtoj, sepse jam i bindur që ju e dini, se burimin e kësaj përbaltje mos harani asniherë. Çdo gjë që shantazho dhe flitet, gjërat e tila për t'a përbaltur luftën tonë, burimin e kanë në zyrat e udhëbes në Beograd, prandaj ndihmoni qytetarët tanë mos bindë prej atyre shpifjeve. Thash është kohë të flasim për ndërtimin. Është koha të flasim për ndërtimin e shtetit tonë, që në fundi ky ka qenë qëllimi edhe atyre djemve dhe vajzave që kanë dhënë jetën për lirinë e Kosovës. Dhe ne çka kemi bërë? Kjo që kemi bërë pothuajse në vetë gjys. Kemi munduar që lirinë tonë, shtetin tonë ta bëjmë një shtet real të fuqishëm, të fillojmë ta ndërtojmë jetën tonë për fëmijët tanë. Të nderuara familje të dëshmorëve, të nderuara bashkëqytetarë, të nderuar pjesëmarrës. Sot përkujtojmë edhe një përvjetor të lavdishëm të ushtrisë lirimtare të Kosovës dhe popullit shqiptar, epopen e Lapushnikut. Është e veçantë për nga gjatësia e saj, por aq është e rëndësishme për nga vlera që ka për luftën tonë kundër pushtuese. Kjo epope
që aso kohë mblodhi trimat e drenicës e me gjerë, që disa prej ty të cilve i falen për jetë trojët të veta. Mblodhi sot sërish një përkujtimin e saj të gjithë ata që i përullin lavdis, mundimit dhe gjaku të derdhur në luftën tonë. Mblodhi ata që gjithë një janë të gatshëm të përballen me sfidën që i kemi përpara drejt realizimit të qëllimit tonë final. Llavushniku do të mbetet simbol i historisë tonë, simbol i qendresës krenare, simbol i besnikrisë ndaj dheut dhe idealeve të popullit të tij. Ju qoftë i lehtë dhe ju i Kosovës së lirë.
Sonas de que a sos menor
Tash Madrid.